Po po. Kemi një tjetër shqiptar, po, kemi një shqiptar i cili është nga Shkodra me shafjalën. Asa bukur, asa bukur. Kishe kohë që nuk kishe një krevepër. Jo, kjo kohë, si ka mundësi që s'kalon një javë pa pas 37 shkodran. Po tani jemi të shpërndar, more kapiten, çfarë do të bëjmë? Ku shkojmë? Vajt ku shkojmë? Jemi të shpërndar. Ai është djali i cili në 2009 ka emigruar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës në St. Louis, Missouri. Ah. E më pas në 2012 ka lëvizur në Michigan ku ka mbaruar të bachelorin për Criminal Justice dhe shkenca politike. Jo, urdhro. Okej. E ka mbaruar shkollën e avokatisë dhe i licencuar tashmë si avokat në shtetin e Michiganit ku ka punuar si ndihmës gjyqtar pranë gjykatës të për një 5 vite të mira. Super fare. Dhe tani aktualisht është prokuror. Pranë prokurorisë së rrethit të Oakland. A ka kalu vetingun apo s'bën veting? Bën veting, ja ta pyesim, ja ta pyesim. Nuk e di. Ja ta pyesim. Mirë ngjesh direkte nga Michigan, Endrit Topalli, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, na fal për reagimin, ha? Se kemi frikë nga prokurorët. Na dëgjon Endrit? Përshëndetje, mirëmëngjes dhe për ty, po ju dëgjoj shumë mirë. Mhm. Se Shqipëria është në një moment shumë të nxehtë vetingu dhe prokurorimesh. Po, do dëgjojmë këtë. Jemi fiks në momentin e dur për të folur bashk. Kemi një farë vonese, kam shtypjen në dërgimin e sinjalit. Për të përgjigjur pyetjes tuaj, po kam kaluar vetingun këtu dhe atje në fakt. Aha, wow. Ok, urime për këtu të nenje. E para, po, urime për këtu, sa tje. Se këtu s'po e kalon njeri. Kemi një problem. E kalon, se ka profesionista dhe atje. Pa dyshim që ka profesionista dhe duash edhe në Shqipërinë që urojmë që sistemi të shkoj drejt për mirësimit të paktën. Me Endritin ne jemi lidhur për të folur për Michiganin si një destinacion kryesor për të vizituar. Endrit, ç'bëhet në Michigan aktualisht? Të pyesim për atë se çfarë të lidhi ty fillimisht me Michiganin, çfarë të bëri që të emigroje drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ta nisim nga fillimi. Si çdo shqiptar tjetër dhe unë për jetë më të mirë në kërkim të ëndrrave amerikane, siç e tha dhe vetë, familja ime emigroi në vitin 2009 ku babai im fitoi udhërinë amerikane. Dhe pastaj rrjedhjet e ngjarë ndodhen që ne të vendosim këtu në shtetin e Michiganit. Tu ka një komunitet shumë të madh, varfërsisht mbi 200 shqiptar, të gjitha zonave nga gjitha zonat e Shqipërisë etnike, mund të themi, nga Kosova, Maqedonia, Malizi, Çamëria. Dhe ka shumë potencial në të gjitha aspektet. Shqiptarët kanë përparuar shumë, kanë ecur shumë përpara në gjitha fushat. Dhe Michigani ka çka ofron, domethënë për çdo person që është i ri dhe vjen këtu, ka një industri, po. Ka një industri dhe theksuar të makinave që punëson shumë shqiptarë. Por ke edhe shqiptarë në gjitha fushat ndryshme, dhe me thënë, nga gjitha sferat e jetës që mund të imaginosh. Që nga drejtorët përgjithshëm të imigracionit, avokatër, prokuror me sa di, unë jam i dyti, ndërsa doktor pa fund. Përsa e përket Michigani ka shumë për të ofruar nga anë turistike, sepse është një vend që ka mbi 30.000 liçej dhe quhet ndryshe the Great Lake State. Që quhet shteti shumë i qetë. Po përpara se shkojmë te aspekti turistik i Michiganit, na intereson patyshim të dimë edhe si është jeta aty dhe si është jeta e shqiptarëve. Meqense të kemi këtu, padyshim që komuniteti shqiptarëve me që kemi dëgjuar. Atë vina ti për balku nuk duhet do e besosh. E kemi dëgjuar që komuniteti shqiptar ka një reputacion të mirë dhe kryesisht janë njerëz të cilët punojnë për ditë dhe nuk para ngatrohen me anën e errët të jetesës. Por besoj që edhe me ta të ka lidhur puna apo jo. Për çfarë vin shqiptarët më shumë në rrethin e drejtësisë? si çdo komunitet tjetër, si është dhe shpreja vjetër popullore që nuk ka pyllu pa dera. Kemi edhe ne atë pjesën që përbën pjesë të aktiviteti kriminal. Dhe
të themi të drejtën shqiptarët siç kanë ecur në sferat private dhe të legjitime, kanë ecur në sferat jo legjitime, do të them. Por kryesisht me ato që merrem unë janë kryesisht krime si quhemi ordinere ose misdemeanor, që mbaj një dënim bi maksimal 9 vjet deri një vit burg. Dhe, por ka, fatkesisht ka, dhe më thënë, nuk është jemi imun nga këj fakt që nuk kemi, dhe më thënë, komponent kriminal. Ashtu si që kemi në namin e mirë për punëtorë dhe për punëtorë dhe njërës të besët dhe të fjales, dhe kur vjen puna për çështet kriminale, nuk i lem gjëmonët, dhe më thënë. Ka, dhe më thënë, grupet mirë fillë për krimit e organizuar, si që përën Shqipëri dhe këtu. Por duke ditë shteti këtu është po thuj që një hap më mbrapa atyre dhe më thënë dhe veprojmë me shpejtësi. Padyshim. Menduam që ishin të pozicionuar vetëm Itali, Spanjë, jo, që kanë dhënë jo, gjithanë vej, kur e tha edhe Ndrizi ka nga të gjitha kategoritë në çdo komunitet, jo vetëm në komunitetin shqiptar, absolutisht. Nuk kemi vetëm komunitet, domethënë. Ku ka është një shprehje e vjetër që do thotë Ku ka një shtet të fort, ka një mafja të fort. Por kjo nuk, në kjo aplikacion nuk përbën në Shqipëri, por në Amerikë të dyja ekzistojnë paralelisht me njëra tjetër. Normale. Ç'bëhet sot? Po pra, në Michigan. Si është Michigan të jetosh dhe të zhvillosh karrierën? Michigan is po e them në anglisht is a great state. Ne sapo festuam kat 4th of July, kuze ka dhe korribën, që është dhe pavarësia Amerikës. Dhe kemi një shprehje që thot home of the brave, do të thonë që është toka e trimave ta përkthejmëship. Because njerëzit tu janë shumë patriotë dhe duan shumë vendin. Se popujt e tjerë duan. Dhe një Shqipëronë, për personalisht që kam vetëm 12 vite këtu, një Amerikan që ka 250 vite këtu, Amerika është një melting pot, është një qyp që i përzin gjithë. Dhe don apo s'don ti, dhe më thonë, ajo të përshqinët bënd pjesë të sajen dhe të jep mundësit. Kjo është e bukur Amerike, pëse kur dojtë që i tjesh, pavarësisht nga vjen, pavarësisht nga background që i ke, e ofrojnë mundësi që sot, për shembull, unë personalisht nuk do e kisha pasur në Shqipëri, në qoftë se nuk do e kisha pasur lidhje politike që rëndom ndodh atje, ose në qoftë se nuk do e kisha dhënë një rishvet fatkesisht. Unë nuk kam, kur kam filluar kushën time me kushën e drejtisë, nuk kam pasur asnjë lloj kontakti ose lidhje familjare ose në ana financiare me këto individ, por në një periudhë shumë shkurtër kam arritur që të bëhem pjesë e sistemit gjyqësor dhe të dhe më në të avancoj në fushën ku unë aktualisht punoj. Dhe është një ndjesi e bukur, dhe fundatene, sepse puna dhe mundit vërstohet, dhe nuk vërstohet se kush jeti si individ necessarily, dhe më thënë që do të thotë, dhe një familje pasur, dhe një familje varfër, por qëfar mund të japësh në tavolinë, dhe qëfar mund të ofrosh komunitetit ku të jeton. Unë kam fatin që kam 5 vit që punoj për Oakland County, se të thejmë prefekturën e Oakland County. Dhe jam shumë i nderuar dhe i vlerësuar për pozicionin që kam pasur dhe për gjyqtarët që kam punuar. Dhe është një ndjesim vërtet e mirë sepse puna jote shpërblehet dhe njerëzit e vlerësojnë atë gjë. Gjë që kjo fatkesisht nuk para ndodhë shumë në Shqipëri. Tashi në pozicionin ku jam aktualisht, është çik më ndryshe sepse njerëzit mendojnë që okay, ti ai që dërgon njerëz në burg, por në fund të ditës dikush duhet ta bëjë atë detyrë. Absolutisht. Ndryshe nuk do ofronim një shoqëri të sigurt për ata të cilët nuk e meritojnë patjetër të shkojnë në burg, kështu që ata që janë në kundërvajtje padyshim që do të marrin dënimin e merituar. Ndrit, flasim pak edhe për aspektin turistik të Michigan. Kemi dëgjuar që është i famshëm për natyrën e bukur. A është vetëm kaq apo ka goxhat më shumë për të ofruar? Michigani ofron four season tourism. Like ofron turizëm për katër stinet, në verë, në vjesht, në spring edhe në dimër. Ka resortet të borës, ka liçene, ka zakonisht pjesa ku Upper Peninsula, i themi ne, peninsula veriore. Gadishojt vërjor,
që ka shumë ishuj, ka shumë liqeje që duket si oqeane në fakt, por janë liqene. Edhe ofron pjesa kryesisht e up north-it, ofron një pamje pikturiste të jashtëzakonshme, ku mira amerikan, jo vetëm nga Michigani, por gjithashtu Shtetet e Amerikës vinë dhe vizitojnë këto liqene. Dhe kemi një si traditë, edhe unë familiarisht dhe personalisht, që çdo kur kemi festat National Holidays, 4th of July ose Memorial Weekend ose Labor Day, i themi long weekend me këto fundjava të gjata sepse kemi të hanë pushim, siç e kishim këtë fundjavë. Wow. Dhe gjithë dyndimi atje, barbecue, family time, do të shpenzojmë kohë me familjen dhe ka shumë sightseeing, kanë vende pikturesk, ishin njerëzit hiking, njerëzit bëjnë canoeing, njerëzit bëjnë parasailing. Dhe këto të shlollet jep ka shumë mundësi, është një vend goxha i bukur. Në afër Shqipërisë domethënë se kaq nuk bëhet. Michigan dhe ndoshta Detroit më specifikisht ka qenë një herë një kohë si kryeqendra të inovacionit dhe për këtë punë besoj se komuniteti ka vepruar aktivisht që të ruajë këto pjesë identitetit të vet. Cilat janë lokacionet që do i sugjeroje ti Endrit për të studiuar dhe historinë e këtij vendi, për ta parë dhe kulturën dhe identitetin edhe në këtë aspekt të inovacionit që i ka ofruar botës në periudha të ndryshme të vetat. A ka muze, a ka lokacione të ndryshme për të vizituar? Po, Detroit në fakt dikur në vitet 1900, në fillimet e vitit 1900 ka shquajtur Parisi i vogël. Sepse ka pasur një influencë goxha të madhe franceze, shumë biznesmen francezë kanë qenë të vendosur këtu. Dhe po ta shikoj edhe arkitekturën e downtownit që jemi në zonës qendrore, ka një arkitekturë franceze dhe ka një dimension francez, gjë që është surprizë për kryesisht për arkitekturën amerikane. Mm-hmm. Detroit ka ofruar shumë, sidomos në industrinë e rëndë siç e thash më përpara. Është bile rruga e parë në botë që është shtruar me asfalt, është shtruar në, i themi, në Woodward Avenue, është shtruar në Detroit, dhe ka filluar pastaj dhe ka nevuar. Gjithashtu dhe makinat e para, si që janë Fordi, General Motors, Chrysler, gjitha këto me rallë, kanë bërë vajtësëm të paparë. Ta shi, kryesisht, Detroit i pat një ranje në vitet 2005-2009, por është duke comeback, është duke rikthyer dhe është rikthyer fuqishëm. Shikojmë një lëvizje të madhe të kryesisht investimeve inovative në fushën e startups dhe informacionit dhe teknologjisë, dhe gjithashtu në fushën e stock market. Një është kryesisht një biznesmen kryesor këtu që në emër tij është Dan Gilbert, që ka investuar fuqishëm dhe ka rebirth po thjesht të gjitha martesat e Detroit dhe i ka bërë funksionale. Detroit i ofron shumë histori dhe diversitet, gjithashtu dhe historinë ka dhe një histori të pasur të afrikano-amerikanëve. Okay. Këtë njërës ato bënë po thjesht gjysmën e popullsisë këtu në Michigan. Ka një diversitet të larmishëm që dhe komuniteti jonë gjithashtu ka fitur shumë mirë, domthonë ka gjetur veten këtu në Michigan. Kemi një larshmëri të muzeumeve, teatrave, operave, ndërkombëtare. Dhe kryesisht po thotë çdo opera europiane që bëhet në Amerikë, po e paktën në Detroit ndalon sepse është ka të lidhen kulturore, artistike me Europën. Ka një special connections. E shohim, dhe nga ato që na thotë Endriti, marrëdhënien me Evropën, duket sikur e ka ruajtur Michigani, duket sikur e ka ruajtur edhe në arkitekturë dhe në identitet. Pra, dhe të reflektuar pas edhe nga ana tjetër besojmë edhe në artin që ka kontribuar të gjithë Amerikës. Endrit, ne do të përshëndetemi, por do të të pyesim, do të bëjmë një pyetje të fundit në lidhje me situatën aktuale pandemike. Ç'është duke u bërë në Amerikë, por ndoshta më specifikisht në Michigan? Si po e përballojnë pandeminë, ç'do bëhet se sy ta ndenë nga ju i kemi për të kuptuar ç'do bëjmë ne këthe, jo për gjë. Nuk jam ekspert për sa të ketë pandemisë, por se janë bërë gjithë eksperta në ditë sotme. Por ditë them që këtu dhe gjithë botën ka momenti që të rihapim edhe këtu po rihapim gradualisht normalisht. Ne kemi qenë goxha në lockdown, dhe më thënë, ne kemi qenë një shtetë që kemi pasur masat më të rrepa
por për arsye ndryshme kemi pasur dhe numrat më më të lartë, dëshpërimin më të lartë në në Amerikë. Shpresoj dhe jam optimist që kjo periudha e lockdownit të mos lërë shumë pasoja në aspektin e shëndetit mendor. Sepse kjo nuk është ndjer akoma dhe do ndihet, besoj që 2-3 vite të ardhme do kemi një rrëshmëri për njerëzit me probleme të shëndetit mendor, sepse duke qenë periudha karantinës i ka degraduar njerëzit që kanë pasur probleme. Dhe këshill për gjithë shqiptarët që shëndeti mendor është diçka real, është diçka vërtet. Dhe nuk është problem të thua që nuk jam mirë në mendë të kove. Absolutisht, sepse përshë frustracionet pasaj... Sepse është diçka reale dhe diçka faktike. Frustracionet do i bëjmë pasaj që ti dalin për para e ndritit, dhe po i dole e ndritit për para, nuk e përshkove këtë dira punës, nuk është që e mirë fara, jo. Më mirë të shkosh të këtë mjegu, ekspert disaj punës, sësa të shkosh të këtë destinacion i punit e ndrit. Jo. Të falenderojmë shumë që ishe me ne, shumë suksese në karrierë, urojmë të të shkojmë lartë më lartë, vetëm ty për të gjithë shqiptarët që punojnë për ditë, pa dyshim që Amerika është një vend i cili u ofron mundësit atyre që investojnë. Edhe ju investoni që ti merrni, punoni fort që ti merrni. Faleminderit që ishe me ne, Endrit. Gjithë të mira dhe miropafshim. Shëndet.